Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Lucern. Dhe kësaj radhe në rubrikën funksionet, derivate, po dojmë kalkulu derivatën e funksionit x në rreni 4 plus x 4. Dhe thotë, këtë rast në dojmë përdorë regullën e shumës, dhe thotë kemi këtoj njëherë një funksion, apo ypsiloni përbëhet nga funksioni fx plus gx, dersa funksioni fx është në këtë rast, dhe të thët, x në rreni 4, dhe funksioni gx është në këtë rast këtu, x në 4. Dhe tani, derivati par është kë, apo të rishkrujmë funksionin x në rreni 4, është njëjta si x në fuqinë 1 pjesëtu për 2. Dhe nëse marrim këto derivatin e parë, do dalim ne. Dhe thët, faktori del për pare, kemi 1 pjesëtu për 2 here, x në fuqinë 1 pjesëtu për 2 minus 1, dhe kjo rezulton në 1 pjesëtu për 2 here x në fuqinë 1 minus 1 pjesëtu për 2, apo minus 1 pjesëtu për 2, dhe kjo është barazi me 1 pjesëtu për 2 here 1 pjesëtu për x në fuqinë 1 të dytët. Dhe këtë mund të rishkrujmë në këtë mënyrë. Në këtë mënyrë, do të thonë 1 pjesëtu për 2 here 1 pjesëtu për x në rreni 4, apo 1 pjesëtu për 2 here x në rreni 4. Do të thotë, kjo është derivati i parë i funksionit f nga x. Derivati nga i funksionit të dytë g nga x është thjesht dyshi, do të faktori vjen poshtë dhe në altë kem apo të rishkrim pak më këndej. Dhe kem këto. Do thot, faktori del poshtë, 2 here x në fuqinë 2 minus 1. Dhe kjo është barazi me 2 here x në fuqinë 1, apo here 2, apo barazi 2 here x. Dhe tani, regla është kjo. Derivatin i dy funksioneve të cilat shumohen është thjesht shuma e derivateve të tyre. Do shohim në videon e ardhshme se do shohim tjera rregullat të derivatit, të derivateve. E pra, derivati këtu është derivati i ypsilonit është thjesht derivati i funksionit g nga x, apo f derivati, dhe më thënë, derivati nga fx plus derivatin nga ax, dhe këto janë në shumë, janë, dhe më thënë, 1 pjesëtu për 2 here x në rreni 4 plus 2 here x. Dhe thëtë, kjo është derivati i kërkuar. Nëse ta një kërkojmë pjersi në një pik të caktuar, për shembull në pikën 3, e përcojmë këto x-en me 3-shën dhe në qëtë pjersin në atë pik për funksionin konalt y barazi x në rreni 4 plus x 4.